Surprizat e motit për ditën e sotme, 9 prill 2023. Ditën e sotme, 9 prill, moti do t'jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme. Gjatë ditës, parashikohet të ketë vranësira dhe intervale kthjellimesh. Rreshjet e shiut do të bëhen prezente në orët e mesditës me intensitet ulët e lokalisht përgjatë ultësirës perëndimore me intensitet deri mesatar. Në lartësinë mbi 900 metër në zonat malore, rreshje të dobta bore. Era do të jetë me drejtim juglindje, veri perëndim me shpejtësi deri në 8 metër në sekond. Valëzimi në dete i ulët i forcës 1 deri 2 ball.